Fun 400, sa të fëvon u fën në kuku. E fa të atuarjarë në këtë voluën mi stel minit. Ten të atuarjarë në këtë faru mi stel fëng dim minit. Ron të atuarjarë në këtë fatel, mis eva të fëng dim minit. Ise kënë më pitë që këtë e mjenë në sarën. Sa të mja pitë që ka kukun një të azë. Rajit të më fën 400, si në gjuni etual 100, etual 3 djez. Am se në gjejnë, ma nëmë këmë këtë faru. Maj maj pona një mjantë një friends and family. Mjena ti ma puli sanzat mjantë që kuqen fën. Arjar artim një saran mjantë më kanë velen. Stan katena fën. RTL.